Ne përpiqemi të flasim me gjunë arsyes, por edhe ne dim të flasim me gjunë forcës. Evropa duhet ta ketë parasysh këtë. Të tjerë e nënçmojnë në forcën tonë. Aq më keq për ta. Mos më nxirrni përpara ambasadorën amerikane, ka thënë kështu, ka thënë ashtu, po ti do bësh kështu, do bësh. Unë nuk kam nevojë të ma kujtoj detyrën time asnjë ambasador në Republikën e Shqipërisë. Nuk ka nevojë të ma kujtoj asnjë koordinator në Parlamentin Evropian. Nuk ka nevojë të ma kujtoj askush. Kryeministri Edi Rama ka arritur kulmin e përplasjes me ndërkombëtarët. Dhe në fund, ka futur në listën e kritikave edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mbrënda pak javësh toni kërcënimeve të tij ndaj BE-s dhe SBA-s, ka degraduar në sulme personale ndaj ambasadorëve të këtyre vendeve në Tiranë dhe përfaqësuesve të Bashkimit Evropian. Konferenca e sotme për media ishte shembulli më i mirë i shprehjes Enverogjës edhe Bardoham dhe nuk pranojmë qëndrimet e ndërkombëtarve. Në konferencën për media, kreu qeverisë sulmoi me tonë jo etike koordinatorin për politikën e jashtme të Parlamentit Evropian, Michael Galler, i cili i kërkoi kryeministrit të Shqipërisë të mos përgojë BE-n, por të plotësoj kushtet për anëtarësinë. Të nuk e njoh dhe se di çka ka thënë dhe i marr me rezervë citimet. Këto të gjitha që janë prallë nga kaluara, nuk kanë lidhje me realitetin. Nuk kam asnjë koment për këtë. Përgjigje e kryeministrit ishte një reagim jo i denjë për kryeministrin e një vendi që kërkon të antarësohet në Bashkimin Evropian, duke deklaruar se nuk e njihte fare si përfaqësues të BE-s dhe nuk ishte punë e tij të futej në çështjet e Shqipërisë. Pas përfaqësuesit të Bashkimit Evropian, duke shkaktuar gati një skandal diplomatik, kryeministri u tregoi vendin edhe në jurikim dhe ambasadorit të Britanisë së Madhe Duncan Norman. Madje për përfaqësuesin e presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, kryeministri tha se nuk është punë e saj që t'i tregojë kreut të qeverisë shqiptare zbatimin e ligjit të dekriminalizimit. Jurikim ka përsëritur disa herë kërkesën që krerët e partive të mos kandidojnë njerëz me precedent penal. Mirpo deklaratat e Diramës pas këtij apeli të SBA-s janë qëndrime arrogante jo thjesht ndaj ambasadores, por ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Edhe më jashtë, kryeministri Edi Rama ishte me ambasadorin e Britanisë së Madhe, për të cilin tha se nuk ka punë me zhvillimet politike në Shqipëri. Diplomati britanik Duncan Norman, njësoj si ambasadori e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ka kërkuar zgjedhje me standarde dhe ndalimin e shitblerjes së votës. Si një prej diplomatëve që ishte pjesë e marrëveshjes së 5 qershorit me kampe politike, ambasadori britanik ka të drejtë të jap sugjerime dhe të kërkojë zbatimin e kësaj marrëveshje. Por më kot, reagimi Edi Ramës kundër tij sot dukej si një gaf diplomatike dhe not proteste kundër qeverisë tonë, kundër Britanisë së Madhe. Gjua edhe tonet e përdorura kundër diplomatëve nga kreu qeverisë nuk janë keq kuptime, por një strategji e hapur e qeverisë kundër aliatëve tanë strategjik. Sinjalet që ka dhënë Edi Rama ndaj ndërkombëtarve nuk janë thjesht batuta që kalojnë për disa ditë, por janë qëndrime të rrezikshme për raportet e Shqipërisë me aliatët tonë strategjik. Është një kurs përplasje që asnjë kryeministër më parë nuk ka guxuar ta bëjë kundër diplomatëve kryesorë në vend. Fakti që Edi Rama zgjedh të përplaset në mënyrë të hapur tregon se Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian ja kanë prerë biletën dhe nuk e shohin më si bashkëpunëtor apo partner në projektet e tyre. Me pak fjalë, është sinjali më i qartë që vjen nga ndërkombëtarët, saqë edhe kryeministri Edi Rama po e pranon vetë përplasjen e ashpër duke i sulmuar i pari publikisht.